Nëse keni pyetur vetëm se ashensorët kanë pasqyra, do t'i dërgjoni arsyet në vijim. Ka shumë arsye pse ashensorët kanë pasqyra dhe ato janë çuditërisht interesante nga siguria në psikologji njerëzore. Njerëzit nuk janë të mësuar të mbyllen në një kuti. Natyrisht ne jemi të tërhequr nga më shumë hapësira personale, sepse na lejon të marrim më shumë oksigjen. Shtimi një pasqyre në ashensor jep iluzionin e më shumë hapësire, duke na ndihmuar të marrim frymë më lehtë. Pasqyrimi i ashensorit në pasqyrë e bën ashensorin të duket shumë i gjerë dhe jep mendjes një ndjenjë hapësire dhe sigurie. Pasqyrat shërbejnë gjithashtu si një shpërqendrim i dobishëm për të kaluar kohën në ashensor duke e bërë udhëtimin më të shkurtër dhe duke minimizuar ndjenjat e mërzisë dhe klaustrofobisë. Përvetë se e bëjnë mendjen tonë të ndihet e sigurt, pasqyrat e ashensorit në fakt i bëjnë ashensorët më të sigurt, duke ndihmuar në parandalimin e grabitjeve ose sulmeve të befasishme. Ashensorët me pasqyrë është treguar se dekurajojnë shkelësit për shkak të dukshmërisë tyre të shtuar. Për shkak se pasqyrat na lejojnë të shohim se çfarë po bëjnë të tjerët, pasagjerët e tjerë në ashensor nuk mund të na habicin. Përdorimi i reflektimit të siguruar nga pasqyrat i lejon njerëzit të hyjnë ose të dalin nga ashensori pa goditur muret e ashensorit, duke parandaluar dëmtimet.